21 të opozitës dhe aliancës për mbrojtjen e teatrit. Po flet aktualisht Dorian Teliti, ndjekim së bashku. Në asnjë vend botës, me një protestë të vetme, kanë rënë pushtetet diktatoriale. Por me protestat vazhdueshme, me protestat qëndrueshme dhe gjithnjë e më të fortë dhe gjithnjë e më të bashkuar, ne do bëjmë mundur largimin e Erionit, e mundësit, e pseudomundësit. Do bëjmë largimin e këtij ekipi, të cilën ka shkatruar dhe vazhdojnë të shkatrojnë Tiranën, që vazhdojnë vetëm të financojnë industrin e betonit, të krimit dhe të korupcionit, ndërkohë që 1 milion banor të Tiranës vazhdojnë të zhyte në varfëri, vazhdojnë të përkejsohet cilësia atyre jetesës. Mjaft më me këta bandit, mjaft më me këta hajdut të tashmes dhe tarmes tonë. Ju, prindrit tanë, ne bashkëmoshatarët dhe fëmijët tanë meritojnë një Tiranë normale, meritojnë një Tiranë të qytetarisë, meritojnë një Tiranë të mundësive, meritojnë një Tiranë që ka kopshe dhe çerdhe, dhe jo një Tiranë të zhytur në papastërti, ku koshat e plerave dynden dita ditës dhe askush nuk i pastron, ndonëse 32 milion euro paguajnë vetëm gjatë viti për pastrimin dhe për djegjen e plerave. Ne meritojmë një Tiranë të lishmërisë, ne meritojmë një Tiranë të fjalës lirë, ne meritojmë një Tiranë të transparencës, dhe këtë do të realizojmë gjithë së bashku, ndaj së bashku të qëndrojmë deri në largimin e Erionit, kolegëve të tij, dhe vetëm atëherë kur të arrihet kjo gjë, do të kemi mundësinë të jetojmë në Tiranë të lirë, të ndershme, dhe në Tiranën ku ju do të bëni fatin tuaj. Të qëndrojmë dhe fitore.